Alma, faleminderit që pranuat fillimisht të bënit këtë intervistë. Do doja ta nisim aty ku është edhe zhvillimi më i fundit. Gjykata e posaçme jo vetëm ju dënoi me një vit përfundimisht burg, që duhet marrë formë të prerë vendimi për të ekzekutuar dhe për të përllogaritur koha, por ju ndryshoi edhe veprën penale nga korrupsion aktiv në prostitucion. Që të ketë prostitucion nën kupton që ta ushtrosh një periudhë kohore, dhe pse jo, mund të ketë variantin që të punosh për dikë, ose ta kesh marrë një iniciativë të tillë vullnetarisht. Cilën prej të dyjave keni bërë ju? Pa dyshim asnjëra nga këto të dyja, dhe tashmë dihet, përderisa u ndrua akuza, dihet që po përdoret politike, as që bëhet fjalë, si dhe për të lehtësuar zotrin në fjalë, sepse ai në fakt, sipas mendimit tim, duhet të kishte dy akuza, dhe shpërdorim detyre dhe korrupsion pasiv. Megjithatë, ja hoqën këtë korrupsioni pasiv, ja lan shpërdorim detyre si për ta lehtësuar. Dal në konkluzion që mendova se kishte drejtësi. Do jem bler gjukatat, as që bëhet fjalë si pas mendimit tim, dhe absolutisht që për mua kjo vepër penale është e patolerushme. Për të vetëm në arsye, sepse si që kam përmend dhe e tjera, kam punuar në një media investigative që është fix fare, ku nuk e di për çfarë llogarie më la në balt, por dua të them që këtu nuk ka drejtësi. Po e përdorim politika. Pra, ju po thoni se në zyrën e Safet Gjicit përfunduat për llogari të një emisioni? Fix fara. Çdo gjë ka qenë e planifikuar nga si ata. U planifikua sepse ka qenë para votimeve. Ka qenë një valë nxet ku ne morëm disa kryetar bashkie për blerje votash etj. Ndërkohë te ky pam gjën më interesante që përdorte zyrën për epshet e tij. Shtazarake, dua të them. Dhe e analizuam, e diskutuam. Me kë? Me të stafit që është kryeredaktorja dhe gazetaria që unë bëja tema, bashkëpunoja, që quhet Antela Lika. Dhe dua të përmend, meqense i përmenda emrin, ku në disa punë që ne kemi zhvilluar së bashku, nuk ka dhënë persona, nuk janë dhënë temat në televizion, dhe së fundi, se e harroj pastaj rrjedhën e mendimit, së fundi kemi punuar, kemi bërë një blerje diplome false në Peqin, që është transmituar këto që flasin gjitha në YouTube, dhe emrin e personit Bedri Dervishi, që ishte sekseri, ajo e ka hequr. Pse? Pse nuk merret spaku me këto? Ndërkohë që janë shumë... Kush e ka hequr? Antela Lika. Ka hequr emrin e këtij personi. Ky ka qenë polic në burgun e Peqinit. Po që vazhdon, apo jo, tashmë nuk e di sepse unë kam 8 muaj brënda. Cili ishte misioni nda i kipës? Ky ishte sekser. Ky ishte sekser të dërgonte, të delegonte, me falsifikime, me çdo gjë. Ajo tha... Ndaj gjërat paligjshme. Gjërat, si për shembull rasti në fjalë, blerja e diplomës së shkollës mesme, që na delegoi te një mësues. Është në YouTube rasti në fjalë. Atëherë ju përmendni emisionin investigativ, se keni punuar për të. A ja keni thonë këto prokurisë posaçme dhe çfarë provash i keni vënë në dispozicion, komunikime apo diçka që mund keni patur? Prokuroria e posaçme i ka të gjitha provat, sepse më ka sekuestruar telefonat dhe normalisht më kapi papritur, nuk është se të më lejmëronte thoshte Alma, ne po vim të sekuestrojmë telefonat dhe fshi mesazhet. Për shembull, siç e bëri Safeti që kishte ndryruar telefonin. Dhe që nuk i gjetën asnjë gjë normalisht. Ose ndoshta ja kanë gjetur edhe është loj fjalësh që kanë ndryrë telefonin. Pikë së pari kanë gjetë të gjitha mesazhet me Antela Likën, me Denisa Haxhian, me Filip Çakulin. Me të gjithë. Çfarë komunikoni aty? Punët e përditshme që kryenim. Përfshirë edhe rastin e Safet Gjicit? Rasti i Safet Gjicit ka qenë një pjesë që po iki në kukës diçka e tillë. Sepse e kishim diskutuar në tavolinë në lokal. A ja vendosët në dispozicion televizionit në fjalë apo emisionit në fjalë materialin që ju arritët të siguronit në bashkinë e Kuksit dhe që si u vepruan? Sot kam çuar kartën e memorjes në redaksinë e Fix Fare, për shembull, mbi të nesërmen video u bë virale.
Nuk kaluan as 24 orë. Dhe nuk u transmetua? U bë virale. Nuk u transmetua për atë çfarë ju kishit? Jo. Jo, sepse përdorun këtë e bën virale. Ju përmendët jo vetëm rastin e Safet Gjicit, por përmendët ndonëse nuk u ndalet dhe me emra konkreta, po bashki konkreta dhe kryebashkia të tjerë. Është ndjekur e njëjta skem dhe çfarë përmbajnë materialet që keni siguruar, cilat janë këto bashki, kryebashkiakët në fjalë dhe çfarë përmbajnë materialet? Ishte vala e nxehtë ku ishin votimet dhe te kryebashkiakët e tjerë bëhet fjalë për blerje votash. Te kush për shembull, me emra konkret? Ish kryetari i bashkisë Kavajës. Po. Bashkia Roskovecit, bashkia e Fierit. Kundër të tjera kërkonin që çfarë personash ke në fis, mund ministrësh mi sjellësh me emra mbi emra dhe premtonin punë. Të gjitha këto raste që përmendët është bërë për kundrejt marrjes së votës? Kundrejt marrjes së votës dhe kundrejt emisionit fiks fare që nuk janë transmetuar. Një episod konkret, një kryebashkiak të caktuar ose të tre ju ato që përmendët, çfarë veprimesh bëjnë dhe çfarë keni arritur të dokumentoni përmes investigimit tuaj? Për shembull, ndalim te bashkia Kavajës, si kryetari bashkisë, nëpërmjet vllajit të vet, ndante ushqime te komuniteti rom, jepte tollona, edhe lek ndoshta, por që unë nuk asistova me lek, vetëm ushqime dhe tollona. Sa i takon kryebashkiakës Roskovecit të Fierit? E njëjta skem. Alma, rikthehemi aty ku e nisëm, tek puna që ju keni bërë, dhe në fakt ju u përgjigjet se as nuk ishit e paguar për të kryer prostitucion, dhe as nuk e kishit marrë individualisht, por punonit dhe veprimi që është bërë në zyrën e kryebashkiakut Gjici ka ardhur si rrëdhje punës si gazetare investigative. Gazet... Kishit një kontratë pune dhe çfarë marrëdhënie kishit me punë? Atëherë që këtu është shkelja fiks fare, që unë edhe spaku e dinte shumë mirë dhe di shumë mirë që mua më mbani në të zezë dhe a është vepër penale kjo që si mund të mbash një punonjëse në zezë? Dhe jo vetëm mua, po gjithë bashkëpunëtor të jashtëm i ka patur në të zezë, sepse unë quhesha bashkëpunëtore e jashtme. Në kështu që janë devijuar shumë gjëra. Këtu nuk ka shtet, nuk ka drejtësi. Drejtësia këtu funksionon vetëm për Edi Ramën. Ju përmendët edhe konkretisht, madje këngulni që ajo çfarë ka ndodhur në bashkinë e Kuksit mes jush dhe zotit Gjici ka qenë për shkak të punës tuaj si bashkëpunëtore e misionit të fjalë. Sa i takon investigimeve që keni kryer në tre bashkitë të tjera që përmendët? Për llogari të kujt punonit? Patjetër për llogari të fiks fare. Për kurreshtje edhe të opinionit publik. Ju tha që merrni një pagesë. Sa ishte kjo dhe si e siguroni, si e merrni pagesë? Shumë nuk mund ta them sa merja, por atyre funksioni ka qenë që për shembull nëse realizoj një filmim, një temë që ata e mendonin që do të transmetoj, kur transmetoj të sotshme, për shembull, unë mbi të nesërme shkoja në redaksi merja pagesën time gjithmonë në të zezë. Duhet të ndalim edhe tek një pikë, është artikuluar ndoshta edhe në media një qëndrim i Safet Gjicit i pretenduar që mund të ishte droguar në momentin kur ka ndodhur veprimi. Keni një koment për këtë? Kjo është gjë më skandaloze që un kam dëgjuar dhe ndoshta ai person do jetë me probleme mendore, nuk ka mundësi, sepse ta hapësh kamerën që te makina që ndalon dhe të hysh pa asnjë gjë, vetëm me mjetin regjistrues në zyrën e atij çfarë piu ky dhe pse nuk e deklaroi që atë ditë që unë jam i droguar, ose që kur e ka ndaluar spaku, për kujtojt pas 8 muajsh. Pas e keni për deklarime se ju keni përveç rastit të Gjicit, keni kryer investigime dhe të kryebashkiak të tjerë. A jeni thirrur nga ndonjë institucion përkatës i drejtësisë apo i policisë për të dhënë deklarime? Dhe nëse po, çfarë ka ndodhur? A është hetuar në këtë rrafsh? Jam thirrur për këtë rastin që i përmenda më parë me kolegen tim Antela Lika, që blem diplomën në Peqin, që ishte mësuesi që shiste. Jam thirrur sepse fiks fare kishte prer filmimin dhe emrin e këtij personi, Bedri Dervishi, që është nga Durrësi, e kishte hequr. Për të vetmen arsye sepse është mik i Antela Likës. Dhe kur ka shkuar në zyrat e redaksisë pak për të marrë filmimin, emri këtij nuk figuronte. Dhe më kanë thirrur para 2 muajsh kur kam qenë në këto valte mia që shkoja për
Për të çështje konkrete dhe jo për krye bashkiak apo për zyrtar. Për konkrete. Zyrtar ka qenë ai që i bënte diploma. Jo për të tjerë. Për të tjerë jo sepse nuk ka patur DNI, sepse nuk i kanë transmetuar. Për çfarë? Pak ajo ka pyetur për ta krye bashkiak, ju thatë që e keni vënë DNI në strukturën e posaçme. Për këtë krye nuk absolutisht, dhe se kur u dha ky vendim për prostitucion, tani jam duke i treguar. Absolutisht ja. Ju thatë se u lash në balt nga vendi me të cilin kishe bashkëpunim dhe emisioni për katës. Qëfar do të thotë u lash në balt? Sepse më braktisën të nisesh për një mision të tyre edhe të lënë në rrugë, sepse plus më bëm video virale, nuk ndoshta Filipi nuk ka marrë gjobën e duhur që mund t'i ketë vënë safetit, janë shumë gjëra. Janë shumë pikë pyetje. Dhe pse nuk janë transmituar këto filmimet e tjera lin pyetja? Edhe një fëmijë e kupton, sepse vendosen gjoba. Disa elementë të cilët ju i theksoni, madje i bëni në mënyrë deklarative, e para, keni ju prova apo mund t'i adresoni hetuesit drejt provave dhe dyta, keni dieni që t'ket hetimet të zgjeruar në lidhje me këtë çështje apo gjithë puna hetimore e strukturës së posaçme është mbyllur me dënimin tuaj dhe të Safet Gjicit? Mendoj se është mbyllur këto. Që do thot? Që do të thot... Keni një apel ju? Ndoshta nuk u intereson, ose më tepër s'pak e di shumë mirë si funksionojnë zyrat e kësaj qeverisjesi. E di shumë mirë sa abuzime ndodhen. Ka plot. Rikthehemi edhe një herë tek ajo e fillimit, sepse ajo çfarë ka më shumë rëndësi për ju në këtë pikë dhe pas vendimit të marrë nga GKKO-ja, është fakti se ju personalisht për te pretendimeve që ngrini jeni personi dënuar në shkallën e parë, pavarësisht se vendimi duhet marrë formë të prerë. Çfarë arsyetimi ju dhan tokat e zeza të gjykatës ditën e vendimit mbi ndryshimin e veprës penale, por qoftë edhe mbi marzhin e dënimit? Një vit e 6 muaj zbriti për shkak të gjykimit të shkurtuar në një vit. Në seancën e fundit unë nuk kam qenë prezente. Jam përfaqësuar nga avokatja ime. Dhe më tepër kam marrë vesh nga media çfarë ka ndodhur. Nuk jam informuar fare. Nuk keni dieni pra mbi arsyetimin e gjykatës për ndryshimin e veprës penale. Absolutisht, dhe pse nuk është insistuar që mos të pranoj kjo vepër penale. Nuk kam asnjë reagim. Alma, çfarë mbetet e sekuestruar nga sendet e fillimit ndaj jush, dhe është kthyer ndonjëri prej tyre? Janë telefona, telefoni djalit tim, karta memorie të familjes, të personave që nuk jetojnë më, USB, një tablet, është dhe gota me të cilën unë kam kryer filmimin e në zyrën e Safetit. Do ndalim i pak edhe të gota për ta përmbyllur këtë intervistë, por duat të mos anashkalojmë në këtë pikë edhe sa i takon sendeve të sekuestruara. Ju keni DNI sepse janë sende tuaja dhe përmbajnë këto sende materiale që mund t'i shërbin me vlerë hetimit, qoftë për procedimin penal ndaj jush, që ju e konsideroni tashmë një çështë të mbyllur, por edhe për t'i zgjeruar hetimet më tej tek kryebashkiakët për shembull që ju theksoni. Ka materiale aty? Po, ka. Janë biseda që un kam bërë në bashkinë e Fierit, në bashkinë e Roskovecit, janë bisedat tonë në bashkinë e Kavajës, janë të gjitha aty. Dhe uroj mos jem fshir, sepse më kanë fshir disa për shembull karta e memorjes e filmuar që mua ma la në një karburant personi që e shpërndau. Nga kamera të spakut unë figuroja sikur isha me tmeta mendore, e kisha çuar vet kartën te personi karburantit dhe pastaj e kisha marr vet. Pra janë zhduk provat, me pak fjalë mam kanë zhduk provat. Kush? Nuk e di. Nuk keni dhënë deklarime përveç rastit për cilin është regjistruar procedimi ndaj jush për kryebashkiakët të tjerë, që do thotë se në ato materiale që ka SPAK mund konstatohen edhe elementë të veprës penale për funksionarë të tjerë vendor që ju i cituat me emra bashkish. Më kanë thënë, me sa më ka thënë dhe avokatja ime, që SPAK është ndalur vetëm te rasti Safetit.
Një, e dyta, spak po të bënte punën e vetë, mbi gjitha do t'i hapte vepër penale dhe emisionit fix fare. Mm-hmm. Si e mbani një punojse në xhez? Është vepër penale, mendoj. Ose me gjob, ose nuk ka reaguar fare. Kam biseda të gjitha me kolegët e mia aty. Mm-hmm. Gjë që fix fare tani, si mund të mba ka një prostitut në punë? Si mund të komunikonte me mua nëse unë nuk do isha pjesë e atij stafi? Se nuk është një mesazh ose dy, janë të vazhdueshme ditë pas dite, data ndryshme, muaj, periudhë gjatë kohore. Dhe si nuk i morën për bazë. Është njësoj tani sikur ne dy të bëjmë një vepër penale, një vrasje, po marr një jemi të dy fajtor. Si ti që do më vësh mua, si unë që do jam vrasës, ja. E njëjta gjë funksionon besoj. Dhe nuk i ka marr fare në tim, gjë që duhet ishin marr data. Vëmendja natyrisht për persona që janë subjekt me ligjin, e për më tepër kur kanë një mas të caktuar ndaj tyre, e për më tepër një dënim që është marrë në shkallën e parë, është e lartë edhe atyre që kanë duar zbatimin e ligjit. Nëse do të ishte tashmë përballë prokurorëve të SPAK që kanë hetuar mbi ju, çfarë do t'i thoje? Qoftë për rastin e kryebashkiakëve të tjerë, qoftë për pretendimin që ngrini për emisionin? Të hetojnë sa më mirë. Dhe gjyqtares që Atalanta Zeqiraj që më dha këtë akuzë që për mua është ndoshta është një akuzë që të marrin frikë dhe femrat e tjera që mund të kanë regjistrime. Sepse unë theva tabun u bë publike, mora përsipër opinionin publik, që normalisht më kryqëzua, por janë femrat e tjera që e bëjnë çdo ditë këtë gjë, që janë institucione të larta, që janë punësuar në zyre shtetërore vetëm për këtë gjë. Gjetja e pretekstit për tender qënsh ishte e juaja apo dikujt tjetër, si u krijua si ide? Meqense unë jam një animaliste, kam qef kafshët dhe duke bizetuar me Antela Likën, që çfarë motivi do gjejmë që të shkojmë në zyrën e Safetit, sepse ajo pa thënë edhe këtë, sa i natë kam atë Safetin. Në kohën e Covidit nuk na pati pritur mirë, pra si gazetar. Ndërkohë në atë kohë nuk kam qenë pjesë e stafit. Si mund t'ja bëjmë? Dhe tani po mendonim të gjenim një pretekst çfarë mund të ushtronim atje, çfarë mund të thonim. Dhe thashmi, qëse unë kisha një projekt që mund ta ketë çdo animalist, po projekt imagjinohu si jam as shoqat, nuk kam asnjë gjë. Okej, po shkoj gjatë për punën e qenve. Edhe kështu lindi ideja. Ishi në dieni të veprimeve tuaja, diskutimeve tuaja bashkë me kolegët atje, e prorët e emisionit apo një qëndrim që mund të kenë dhënë? Pasi ndodhi video. Përpara se ndodhte video, por edhe para se ndodhte. Instruktimi ka qenë që do t'i marrësh të gjitha përsipër. Mm-hmm. Për ta përmbyllur nga ana e Filip Çakulit. Që u tha? Nëse ti do arrish të shtjesh në dorë Safetin, do t'i marrësh të gjitha përsipër. Dhe çfarë do të thosh të ti marrësh të gjitha përsipër? Të gjitha. E keni fjalën për atë që ndodhi? Ka shumë nënkuptime, ndoshta ajo që ndodhi. Tani po më lë të kuptoj që edhe rrezikun, ajo fjalë tani ndoshta hyn në shumë nënkuptime. Në atë moment nuk është se analizova gjatë. Ju thash që do të kthehemi në mbyllje tek ajo që ceket pak më herët, tek sendim në të cilën ishte kamufluar dhe fshehur kamera. Si u arrit kjo? Ishte gotë plastike. Dhe të hyej në zyrën atit si që kam deklaruar me telefon ose me çantë, ishte e pamundur, duhet t'i dorëzoj në sekretari. Te gota plastike nuk i shkoj mendja, sepse në pamje të parë lë kuptim që është diçka që je duke pirë. Një lëng frutash. Megjithatë sekretaria vet sa që nuk është etike të hysh në zyrë me këtë gotë, thashë sa e ka marrë më merën mend justifikime derisa të arrij aty brenda. Pra është gotë plastike, jo siç është aluduar, është sekuestruar, ndodhet në duart e SPAK-ut. Pas kësaj interviste unë do të shoj edhe me foto që kam firmosur çfarë më ka sekuestruar SPAK-un. Ndërto është dhe gota. E kujt ishte gota? E fiks fare, se ajo gotë nuk gjen. Dy ka patur në përdorim, fiks fare, dhe nuk gjenë si ajo gotë, që mund të blesh në... mund të gjesh çelësa makine, që janë këto për regjistrim, për si ajo jo. Alma, jemi në fund të kësa interviste, duke ju falenderuar edhe njëherë që vendosët ekskluzivisht për Suri Televizion pas vendimit të gjykatës, flisnit me zënë dhe me figurë, me lejonit të
Theksoj edhe një detaj, ju më nuk fshiheni edhe fizikisht, ndryshe nga sa ndodhte në dyert e SPAK apo në daljet e pakta televizive. Çfarë kërkoni? Dhe kujt ja kërkoni? E parë punës drejtësisë, dhe e di që kjo intervist do bjerë në vesh të shurdhër, sepse këtu nuk ka drejtësi, por këtë akuzë nuk e pranojë absolutisht jo, absolutisht, do bëjtë pa mundron, sepse pa tjetër që po, do apelojë, pa tjetër. Dhe i bje që si emisioni fiks fare pas ka patur një prostitut mes stafit, i bje që dhe Safeti u merka me prostituta. Është dhe kjo shkelje vepër penale që si një kryetar bashkije se kohë, se sot është ish, të merë pra, prostituta. Po ju po thoni sepse Safeti u akuzua vetëm për shpërdorim dhe jo dhe ai edhe për prostitucion. Tani të akuzua dhe për këto? Se... A jam prostitutu, duhet dhe i që të akuzoj që merët e tjilë njërës. Të falenderoj. Gjistë mirat.